Të paktën 1500 hektar tokë rezikohen të ngelin pa ujvaditës në 4 fshatra të Martaneshit të rrethit të Buqizës. Shkak është bërë nisja e punimeve për devijimin e rrjedhës së liçenit të Sobeve për të shfrytzuar përhece. Nisur nga kjo situatë, qindra banorë të komunitetit të Martaneshit janë hedhur në protest duke kërkuar firmës që të ndalë punimet, pasi sipas banorëve është një katastrofë që po i bëhet komunitetit të Martaneshit. Banorët shprehen se tjetërsimi i këtij liçeni jo vetëm që i lë pa ujvaditës, po rrezikon seriozisht edhe ujin e pishëm për banorët e Martaneshit. Gjithashtu, rrezikon të lërë pa punë edhe tre hidrocentrale të ndërtuara në Martanesh. Ibrahim Gjoni, administratori i Njësisë Vendore Martanesh, shprehet se firma ndërtuese, e cila dëshiron ta devijojë liçenin e Sobeve, është e palishme, pasi me vendim të Këshillit të Ministrave, ky liçen është pronë Martaneshit dhe se s'është as pak e drejtë të devijohet liçeni duke u derdhur në një tjetër basen. Këtu për problemet e liçenit të Sobeve, i cili është pronë e komunës Martanesh. Devijimi i ujrave. Dhe kjo është me vendim të Këshillit të Ministrave numër 56567 datë 14/7/2010. Pronë e Martaneshit ka qenë që para 70 vitesh, kur gjyshit tanë kanë ndërtuar me tezga të liçen. Dhe përdoret Martanesh për vaditje 4 fshatra të Martaneshit. Plus janë ndërtuar 3 hidrocentrale, pra 3 biznese që të shfrytëzojnë ujtë e këti liqeni dhe ka 5 vjetë si prodhojnë energji elektrike. Sepse, ja kjo është e pa mja syvet, subjekti Teodori ŠPK 2003, që unë nuk e njof, po imsova emnin, pra ca ditësh, ka marrë le ndërtimi dhe lishenc për devimin e ujtë liqenit Sobeve me nëzirë në kraun tjetër në drinin e zi e në basenin ujtë e Shkodër. Ndërkosi liqenit Sobeve është pronë Martaneshit, rrjedhët janë e kanë Martanesh, derdhët në lumin matë, në vërtësit të basenit dhe lesh. Korupcioni këtu i shtetit është mrena, i në Ministrisë Energjitikës, plus Ministrive të tjera. Pra të gjithë ata zyrtarë që kanë firmos lejnë e ndërtimit apo lishencen, janë të korruptuar, ata duhet shkojnë para ligjit. Unë si përfaqësues i juaj, kam informuar 8 institucione, është dëshmitar shumë për ndeshjen këtu. 4 ministrive, duke fillu ke pushteti vendor, ke ministria mjedisit, e bujësis dhe energjetikës, dhe kërëministri Shqipëris. Po kështu, informacion, bashkis Bulqis, prefekturës, shefit komisariatit. Dhe kemi bërë dhe balafëshim në ta. Pra është te për e qartë, devimi i ujrave, që është rrjedhë e pasuri e Martaneshit. Kjo nuk duhet lënë në asë një mënyrë, unë bëjë thirje, por e mo sot, kemi ardhë për të bëjë një denëncim publik, sepse e kemi informuar shtetin dhe nuk kemi marrë përgjigje. Firma që sot me sekondas duhet filloj punë, për mendimin tim, shumë e vërtet, për mendimin tim absolutisht jo, të paraqitet atje, dhe të bjerë dosin atje, sepse nuk është marrë mendim nga pushteti lokal, një nga kriteret kryesore, që jepet lishenca, pa marrë mendimin e pushtetit lokal, se qëfar pasoja është silë këj uj, sepse po është liqenit Sobeve dhe dini shumë mirë se kemi burime të ujtë pishëm, që funizohet i gjithë Martaneshi, qyteti Krasë dhe banorët, ne së shtërojnë të burime të ujtë pishëm, pasojat janë skandaloze, pra këj është i krim për zonën tonë. Edhe Muharrem Zhapoli, kryeplak fshatit Melcu, tha në fjalën e tij në këtë tubim se kërkojmë që firma të mos vijojë punimet, pasi përveç ujvaditës që na i dëmton, ka dëmtuar edhe kullotat. Kufiri me Buqizën, me Dibën, ata që se ditë tri, thashtë ke liçeni i bardhë, edhe atje kanë zëpër, e nuk është këtu. E mi gjithë ata nuk është marrë asë i mendim i joni. Unë në bëjfire këtu, kjo është protesta pasi që të bëjimi në mënyrë pajësore, dhe kërkojmë rrugën institucionale me në ligjore administrative. Po nuk presim shumë. Në të kundër, ne do vim edhe i hendë rrugë pajsoja, edhe si kur të ndërtoja, pa na pyt në shteti, ne do të marim veprime tjera pasesit, nuk do t'jenë mirë. As për shtetin, as për ne, as për firma. Sepse, njën 250 hektar tokë me gjithë gjoni që vaditen, nuk ka të drejt kërkush të bëjë trekti të ja firma, sepse askusht edhe këta firma që kërkoj të koka këta, që ofse kaj përtetime, këta janë ditalit në ratë parë në atë lishenë, kanë ditë në vetë të ujtë, e nuk bëjë trekti me lishenë në me ujtë e popullit. Kusht ta këtë bëjë të dalin të bëjë kërkoj të transparent nga qeveria, nga bashkia, nga institucionit.
Të revoltuar, banorët e kësaj zone shprehen se pak të liqen ne jemi të vdekur, është vetmja shpresë për ne, thonë ata. Se nëra se nuk nërpritën punimet këtu, ne si mërdane që herë kemi maru më gjithë gjonde, gjithë katër kërkoqë, më dash ujtë e pishëm, më dash për vaditje, më dash për gjithë se do. Unë pështesë për afullësi, për elqenë tonë, sepse të pari tonë atë elqenë e kanë bërë me plisa, e kanë vendasë për ujnë e fshatit, të gjithë fshatët si që thamë për afullësit, po i kërkoj kryeministrit, kryetarës parlamentit, kryetarët parlamentit, në me shtesën këtë drejtim, sepse kja firmë si vje puna këtu më këtë mërtanesh, është kufini jonë, ja ku kom hartën. O kufini jonë i mërtaneshit, vazhdashysh në kodret kaptinës e maran dhëks. Është kufini i mërtaneshit, me që drejtë kanë ardhë këta të dorë, së si adi unë emnin hirësia në gjova mirit, dhvi këtu të punoj venin tonë, të boj venin tonë të pashen, të boj venin tonë skandal. Kur në këtu popli mërtaneshit në të lishe ka 250 metra për shpi. Dhe nuk e lejojmë kur, dhvi firma këtu të punoj, të në marë ujrat tonë, si jenë të lishëm, jenë qëtetit, në marë pasurin e fimve tonë, në marë pasurin e brezitarëshëm, se në s'kemi ku tjetoj mon shofë se në bohet ky skandal i malë. I bëjmë thirrje kryeministrit, presidentit, kryetarit parlamentit, që jemi në vendin tonë, jemi në shpinë tonë, dhe nuk lejojmë që të bëjmë tonelet në dhejshme të në vjedhin ujtë, pa ushu e vdek gjithë mërtaneshit.